Ministria Financave përmes një urdhri të posaçëm ka saktësuar dhe sekuestrimin apo shitjen e pasurive të bizneseve që nuk kanë mundësi të shlyejnë detyrimet. Po ashtu, sipas kësaj procedure, nëse të ardhurat janë të pamjaftueshme kundrejt shumës që duhet paguar, atëherë detyrimi do t'u kalojë aksionerëve. Një vendim i tillë ka sill pakënaqësi tek investitorët, duke cilësuar antiligjor. Sipas kreut të dhomës së Tregtisë dhe Industrisë në Durrës, Drejtoritë Rajonale Tatimore do të dalin mbi rolin e gjykatave. Pika që ne na shqetëson më shumë është pika ku nënvizohet që e gjithë administratat tatimore mund të sekuestroj të gjithë llogaritë bankare, qoftë dhe personale të individëve të caktuar, që ai mund të jetë administrator me pak, mund të jetë dhe aksioner, mund të jetë dhe ortak, gjë e cila më parë kryeshe vetëm nëpërmjet një vendimi gjykate. Alban Isteri shprehet se me këto udhëzim shkelen të drejtat që garanton kushtetuta. Kjo është diçka që cënon në mënyrë direkte biznesin, të drejtat e biznesit, dhe cënon në mënyrë direkte duke krijuar një klimë të pasigurt për bizneset. Madje kjo konsiderohet edhe si një pengesë për thithjen e investitorëve të huaj. Dhe aq më shumë që ne sot presim që të na vinë dhe investitorët huaj për të investuar në Shqipëri, cilët janë ata investitorë që mund të vinë në Shqipëri për të investuar kur neve i kërcënojmë, po themi, me bllokimin e llogarive personale apo aseteve personale, cilat nuk kanë të bëjnë fare me pjesën e biznesit. Bizneset shprehen se ortakët nuk mund të kenë detyrime personale, të cilat vinë prej bizneseve që ata janë aksioner, pasi subjektet veprojnë si strukturë më vete.